Lutja e ditës së hënë. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëplotit. Falënderimi e lavdërimi i takojnë vetëm Allahut. Askush nuk ka qenë kur Ai krijoi qiejt e tokën nga asgjëja. Ai nuk kishte asnjë ndihmës kur filloi krijimin e gjallesave. Ai nuk ka shok e ortak, as në të qenurit e tij i adhuruar, edhe as në faktin se ai është një e i vetëm. U lodhën gjuhët që të tregojnë qëllimin e lartë të cilësive të tij. Po kështu, edhe mendjet për të ditur të vërtetën e njohjes së tij. Tiranët janë nënshtruar ndaj madhështisë së tij. Fytyrat e njerëzve janë kërrusur prej frikës së tij. Çdo i madh është drejtuar prej madhështisë së tij. Vetëm për ty është falënderimi i pandërprerë, i sistemuar, i njëpasnjëshëm e i përmbledhur. Madhërimi, paqja e shpëtimi i tij qofshin mbi të dërguarin e tij kurdoherë. Përgjithmonë e në jetë të jetëve. O Zoti im, fillimin e kësaj dite për mua, bëje përmirësim, mesin e saj bëje shpëtim dhe fundin e saj bëje sukses. Unë kërkoj mbrojtjen me ty prej një dite, fillimi i së cilës është frikë, mesi i saj është ndarje dhe fundi i saj është dhimbje. O Zoti im, të kërkoj faljen e mëkatit, për çdo të taksur që kam bërë në jetë dhe nuk e kam kryer, për çdo premtim që kam bërë, për çdo besë që kam dhënë dhe nuk e kam mbajtur. Të lutem ty, për padrejtësitë që u kam bërë robëve të tu, çdo robi prej robëve të tu, e çdo robëreshe prej robëreshave të tua, ndaj të cilëve ose ndonjërit prej tyre kam bërë padrejtësi, ndaj dikujt në veçanti ose e kam atakuar atë në familjen e në fëmijët e tij, ose kur e kam përgojuar atë, ose kur unë mund të kem trajtuar dikë me njëanshmëri apo epsh, ose e kam trajtuar atë me mendjemadhësi. Hipokrizi, fanatizëm, qoftë në mungesë e qoftë edhe kur ai është gjendur pranë meje, i gjallë apo i vdekur. Duart e mia kanë qenë të shkurtra dhe përpjekja ime ka qenë e pakët për t'i sprapsur këto prej tij dhe që ai të shpëtonte nga këto. Të lutem ty, zotëruesit të nevojave të cilat janë të plotësuara me dëshirën tënde dhe që janë të shpejta në vullnetin tënd. Të lutem ty të madhërosh e të dhurosh paqe e shpëtim për Muhamedin dhe për familjen e Muhamedit. Të jesh i kënaqur prej meje me atë që dëshiron ti. Të dhurosh për mua prej anës tënde mëshirë se me të vërtetë, ty nuk të pakëson asgjë fjala e mëkateve dhe nuk të dëmtojnë dhuratat që jep, o më i mëshirshmi i mëshiruesve. O Zoti im, më jep në çdo të hënë nga ana jote dy të mira. Lumturi në fillim të ditës me bindjen ndaj teje dhe mirësi në fundin e ditës me faljen e mëkateve që unë të kërkoj vetëm ty. O ti që nuk ka Zot tjetër përveç teje dhe që nuk i fal mëkatet askush përveç teje.